Tërmeti i rënë në orët e para të mëngjesit të 26 nëntorit që shkaktoi 52 viktima, bëri që prokuroritë e disa rrethëve në vendin tonë të nisin hetimet për disa vepra penale që lidhen edhe me mënyrën e ndërtimeve të kryera. Më datë 29, vetëm 3 ditë pas tërmetit të fuqishëm, prokuroria e Durrësit regjistroi çështjen penale ku si pasojë e tërmetit janë shembur një numër ndërtesash që kanë shkaktuar edhe vdekjen e disa personave. Hetuesit kanë dyshime se pasojat kanë ardhur si shkak i ndërtimeve pa leje, dhe të mos kryerjes së detyrës nga inxhinierët zbatues dhe personave përgjegjës, si dhe nga mos përmbushja e rregullt të detyrës nga nënpunësi shtetror, të ngarkuar me mikqyrjen e këtyre ndërtimeve. Çështja penale është regjistruar në dy akuza të ndryshme, e konkretisht për vepra penale ndërtim pa leje dhe shpërdorim detyre. Një ditë më parë, në godinat e shembura nga tërmeti, kryesisht në Hotel Miramar dhe Tropical ku pati dhe viktima nga tërmeti, grupi hetimor ka marrë kampion biologjik të hekurave e të betonit për të parë materialet e përdorura në këto ndërtesa, si dhe pritet të verifikohen të gjithë procedurat për lejet ndërtimore të lëshuara nga institucionet përkatëse. Hetimet për 24 viktimat e shkaktuara në Thuman nga rënojat e tre pallateve i ka nisur dhe prokuroria e Krujës, duke regjistruar procedim penal për akuzat shpërdorim detyre, ndërtim pa leje dhe falsifikim të dokumentave. Organi i akuzës ka nisur hetimet kryesisht për ndërtimet në Thuman e në Bubq. Gjendja e mjerueshme e tre pallateve në Thuman që u shembën pas tërmetit është denoncuar prej vitit 2010, por që nga ajo kohë deri më 26 nëntor, askush nga zyrtarët nuk kishte marrë masa për të parandaluar një tragjedi të tillë. Mosveprim ky që në ditën e vim ka shumë gjasa që të shoqërohet edhe me verifikime hetimore nga prokuroria e Krujës. Në rrethin e Krujës janë dëmtuar një numër mjaft i madh banesash, nga të cilat një pjesë janë shpallur të pabanueshme dhe pjesa tjetër me dëme të konsiderueshme. Përveç pallateve të rrëzuara, IKMT-ja ka prishur edhe disa pallate të tjerë të deklaruar të pabanueshëm, ku janë marrë në cilësinë e provës materiale mbetjet të këtyre pallateve, pasi ka dyshime se mund të jenë konsumuar elementë të veprave penale, shkelje e rregullave të mbrojtjes në punë dhe shpërdorimi detyrës. Po ashtu, çdo dokumentacion lidhur me këto ndërtime, si projektet, leje ndërtimi, akt kolaudimi, e tjerë do të sekuestrohen në çdo institucion shtetror ku ato ndodhen. Ndërsa hetimi i nisur nga Prokuroria e Tiranës ka si objekt kryerjen e veprimeve të shpejta në drejtim të sqarimit të rrethanave konkrete që kanë çuar në pasojat e ardhura nga gjendja e ndërtimeve. Veprat penale që po hetohen janë ato të shpërdorim detyre, ku do hetohen për organet që kanë miratuar lejen e ndërtimit dhe nëse ato janë në mbështetje të ligjit, si dhe nëse ndërtuesit kanë respektuar lejen e marrë, si dhe ndërtimi paligjshëm me dhënie e ndihmës për ndërtim të paligjshëm. Në lidhje me këtë hetim, Prokuroria e Tiranës ka ngritur një grup hetimor ku i është kërkuar informacion Bashkisë së Tiranës për banesat e evidentuara tashmë si të prekura nga tërmeti dhe të klasifikuara jo në kushtet e duhura për banim. Po ashtu, i njëjti informacion i është kërkuar dhe strukturave të tjera shtetërore. Ndërkohë, në ambientin e Prokurisë së Tiranës janë paraqitur edhe oficerë të policisë së komisariatit nr. 3 ku kanë filluar verifikimin e dëmeve nga tërmeti. Kjo prokurori ka pasur çarjen nga kati i parë deri në katin e katërt. Nga çarja, dy godinat që përbën Prokurinë e Tiranës janë ndarë nga njëra tjetra në disa vende me një diametër 10 cm. Kështu organi i akuzës ka nisur hetimet edhe për dëmet e shkaktuara nga tërmeti pikërisht në godinën e prokurorisë. Ndërkohë, në rrethin e Lezhës, si pasojë e tërmetit ka pasur dëme materiale në 9 pallate dhe 145 apartamente, të cilët aktualisht janë në proces verifikimi nga grupi i punës, nëse janë apo jo banesa të banueshme. Të gjitha pallatet të dëmtuar janë të ndërtuar gjatë viteve 70 dhe se deri më tani nga policia nuk rezulton se ka patur ndonjë akt konstatimi që ndonjë nga pallatet të jetë shpallur i pabanueshëm pas tërmetit të datës 21 shtator. Në këtë prokurori nuk është regjistruar asnjë procedim penal. Edhe në Kavaj nuk ka patur evidentime të personave të dëmtuar, jetë njerëzish të humbura apo të plagosur. Si pasojë tërmetit ka pasur dëmtime në njësër objekte, kryesisht pallate banimi. Me dëmtime më të rënda janë konstatuar në dy pallate në Kavaj e dy në Golem, ndërtesa të vjetra, kurse me dëmtime më të lehta janë konstatuar rreth 20 objekte të tjera, kryesisht pallate. Ndërtesa të dëmtuara janë ende në fazën e verifikimit, e nëse do të konkludohet për raste penale, do të referohen.